U fol se fillimisht do të ndërtojë një gardh për të bllokuar klandestinët, por tashmë në sken ka dalë një variant i ri. Malizi pritet ta kontrollojë kufirin me Shqipërinë me trupa të ushtrisë për shkak të emigrantëve. Lajmi është bërë publik nga mediat e Podgoricës, të cilat i referohen qeverisë malazeze, që ka autorizuar Ministrinë e Mbrojtjes të vendosë ushtrinë për të ndihmuar në trajtimin e një krize emigrimi. Vendimi hap rrugë ushtrisë që të vendosë patrullat përbashkëta me forcat e policisë. Nga të njëjtat burime bëhet e ditur se operacioni fillon të hetën me kontrollet e zonës rreth kryqëzimit të Bozhajit në kufirin me Shqipërinë që është pak kilometra nga kryeqyteti Podgoricës. Kufiri do të kontrollohet nga policë të përzier dhe patrulla të ushtrisë kryesisht për të parandaluar kalimet e paligjshme të kufirit shtetëror me Shqipërinë, si dhe veprimet e tjera të paligjshme në zonën kufitare, bën të ditur Ministria e Mbrojtjes. Është po kjo ministri që ka bërë të ditur se ka qenë një vendim i Këshillit të Mbrojtjes dhe Sigurisë datës 11 korrik, ai që i ka hapur rrugën operacionit miratuar nga presidenti, kryeministri dhe kryetari i parlamentit. Këshilli që ka analizuar gjendjen citohet të jetë shprehur një muaj më parë se siguria në kufi ishte e kënaqshme, por se trupat do të angazhohen deri në fund të vitit 2018. Frontex që deklaroi të dhëna të reja pak ditë më parë tha se fluksi i përgjithshëm i vërhimit drejt perëndimit ka rënë, sidomos krahasuar me 2017-ën. Por deklarimet zyrtare të Malit të Zi në qershor kanë shkuar megjithatë deri në kërkesën për një marrëveshje me Frontex për të mbrojtur kufirin e saj me Shqipërinë. Përvoja ka dëshmuar se asnjë vend në rajon i goditur nga valët migratore nuk mund ta luftojë këtë fenomen vet, ka arsyetuar qeveria malazeze, ndërkohë që Frontex vet lidhet me kufit e jashtëm të BE-s. Megjithatë Malizia ka shmangur një situatë ekstreme të shumë përfolur për gardhin për 26 kilometrash me Shqipërinë, që ju ofrua nga kryeministri hungarez në maj të këtij viti. Por tani nuk ka arsye për këtë thamë burimet e qeverisë malezeze. Fakt ky që u konfirmua edhe nga kryeministri i këtij shteti gjatë takimit të përbashkët të dy qeverive në Shkodër.